Përfaqësuesit e listës shqiptare Gent Siliman Begu Nik Gjeloshaj kanë vizituar komunën e Rozhajës, me rast të patën një takim të jetë miqësor me shqiptarët e kësaj komune, para të cileve kanë bërë prezantimin e platformës zgjedhore. Shqiptarët e Rozhajës, edhe pse kanë mbetur në një numër të jetë vogël, entuziazmi i tyre kombëtar është shumë i madh, kurse dëshira e tyre është që deputeti shqiptar të jetë shtylle fort e mbrojtjes së çështjes së identitetit kombëtar. Dëshira jonë është që deputeti shqiptar të jetë shtylla e fort për mbrojtjen e çështjes identitetit kombëtar, çështje vitale që shqiptarët i mundon, çështje parimore që na takojnë, çështje që duhet ne si popull autokton të gëzojmë. E ato janë gjuha, flamuri, shkolla, tradita, punësimi, të gjitha ato që i takojnë shqiptarët në brenda këtij shteti. Duke pas parlamentarin në krye të fort, besoj që edhe ne do të ndihemi sigurt në këto trevatorë. Jemi me një mision të shpresoj që fillon me kam të mbar atje ku jemi nis dhe të përfundoj me 30 gusht me një fest të madhe gjithë shqiptare, se si që kam thonë edhe një drejtim para dy ditësh, gushti për ne shqiptarët ka qenë gjithmonë muaj punët dhe muaj festash. Kemi pak punë, po shpresoj se kjo punë do të japë rezultatet që ne vërtet të festojmë gjithë bashkut me 30 gusht. Lista shqiptare sot për sot grumbullon pjesën më të madhe shqiptarëve prej Grykës, Bunës atje deri këtu te burimet e Ibër. Vërtet kemi nevojë me pas përfaqësim të denjë. Kemi nevojë me pas përfaqësues që të jemi krenar, sikur se kemi pas rastën të kaluarën, jo gjithëherë, por të pjesën e mirë të rasteve. Por të them drejtën, jemi në një rast pak më specifik se një 2-3 çështje mallore i kemi zgjedhur. I kanë zgjedhur deputetët natyrisht se për gjithë ato është një punë 30 vjeçare. Kushdo që ka mundi gura let në zgjedhjen e çështjeve tona i lumshin duar. Unë besoj se dy deputet shqiptar të denjë do ta vënë në rend të ditës konventën me të cilin mbrohen pasuritë e popujve indogjen, të drejtajt e popujve indogjen, popujve autokton, që janë pak dallim për aty në pakicave Albacake. Dhe besoj se ky do të jetë misioni kryesor i përmbajtjes së asaj parlamenti. Ju falenderoj për vëmendjen dhe kuroj që me 30 gusht vërtet dalim faqebardh duke rrëthua 10-shin, se na zhdojnë 10-shi për ata që e meritojnë dhe përgutësi duke rrëthua nishë në gjemë përgutësijet si numëri një që janë se ka bani një punë të madhe. Unë jam deputet i cili kam përjetu edhe numërin matë mafë të deputetve shqiptarë në Kuvendin e Mali Xhi, 4, edhe matë vogël, i vetëmi në këtë mandat. Votat në vitin 2009 ishin 14.000 vota shqiptare dhe kanë prodhuar 4 mandate. Votat në vitin 2016 ishin 9.800, kanë prodhuar 1 mandat. Këtu ka të bajmë atë për me ndryshim ligjit, por të arritunat kombëtare me një deputet ndoshta nuk është shumë modest, por i kemi krahasueshëm më tepër se kur kanë qenë 4 apo 3 apo 2. Kje nuk ka ndodhë se kam qenë unë i aftë. Kje ka ndodhë se kemi qenë një ekip e përbërë edhe prej alternative shqiptare, kemi pas bashkur një onin, por ne si forca kemi këmgull edhe kemi zbatu disa pika me vendosmëri. Por na i zhdan fati, na i zhdan fati që kemi qenë pozita në Malxhi në një mënyrë nuk ishin vota 41 e kuvendit, por shumicën kena mujtë me ndiku shumë. Kështu mendoj se kam qenë në të votime të ardhshme. Ky grupacion i subjektesh politike është grupacion i atyre që ka një vullnet me punu së bashku. Por, ka një vullnet me punu jo për interesin e vetë, se si e tha Ali Daci, tha duam përgjegjësi. Unë nisem prej asaj që se cili votues, se cili shqiptar, mund të ma kërkoj përgjegjësinë time dhe mund të pyes çka ke punu, si ke punu. Edhe jam i gatshëm për se cilin problem me fol dhe mi trajtu, mi sqaru, mi shpjegu.
E dini se mundësit edhe nevojat nuk, për, nuk kapen shpesh. Mundësit janë një, janë më të vogla se nevojat. E nevoja e tyre trevave është e që kemi edhe nën programin ton, ju keni më të vërtet problem. Edhe me punësime, me identitet, me asimilim, në një mënyrë jeni ba pakic në vendin e vetë. Kurse ne në ulqinës e në tozë nuk jemi në të situatë dhe kemi edhe votuasit edhe qytetarët orientuar diçka tjetër. Ne kemi obligim në këtë mandat mu sjell shumë më tepër zonave si Shrozhaja, Plava, Gucia dhe Kraja, mos të harrom. Ata janë zona ku kemi rënje popullsisë, kemi imigrim dhe kjo është ajo që çka kemi pas synim të katër vitet e ardhshëm. Vet arritur në komunën Tuzit për mua ka rezultuar edhe në bashkimin e subjekteve shqiptare. Pas këtë cafytjesh, mes subjekteve shqiptare. Edhe duhemi me shtri dorën njëri tjetrit. Mas me pas hatërbetje, me pas princip, edhe duhemi zhvillu demokracin, brenda subjekteve tona politike, edhe në mes vetit. Nuk na duhen ma marveshjet të cilat nuk realizohen. Na duhen marveshjet dora dorës, me edhe në besër njëri tjetrit se kemi me punu. Unë jemi sigur se këj koalicion, lista shqiptare, mas i kohet gjatë, ka menzit iniciativa edhe pun me cilin shqiptar ka vishet knaqen. Ata që nuk janë në këtë koalicion, ata s'kan dashë mu bashku. Ata nuk kan dashë mu bashku, ne ndoshtë kemi, jemi nisë me synim që këtë kampanjë të kemi pozitive. Gjithëta subjekte si janë to, je kemi japë letrën e hapur me në ndihmu. Qoftë nga jashtë, qoftë nga diaspora, ata nuk e kanë marrë këtë qëndrim, edhe aty shihen edhe këtë cafytje ma hershme në shqiptare, rrinjë në dy subjekte si janë atë treshin e koalicionit tjetër. A ishë unioni dikurshëm, unioni dikurshëm më të vërtet politikën kur e ka njësë, si duket e ka njësë me infarcionimesh ma tepër partijake se komptare, edhe dëshira jonë është që të dini që kemi prioritet komptaren, identitetin edhe gjuhën, por përgjegjësinë që duhet me ju jap juve jemi gatshëm çdo herë mu përgjegj për nevojat juja dhe për ata çka ju ofrojmë. Juve ju faleminderit edhe një herë dhe besoj që deri dielën do të mundoheni sa më tepër që të kemi një përkrahje e cila të rezultoj në një sukses prej dy mandatesh në kuvendit. Përkasi që jam sot me ju këtu për të prezentuar bashkimin më të madh shqiptar që ka ndodhur 30 vite të fundit, me konstatua edhe me konfirmu ata që ka të agenci, ata shqiptar se kanë da mu bashkua për me punu për shqiptar janë bashkua. Kemë ba qmos me i ba një list për bashkët. Na jem këtë gatshëm dhe ja kemë lënë diasporës në e bajnë listën, vështet jemi bashkët, e kanë refuzua. Kemë la ta në mundësit, ta në opcionet, e kanë refuzua, edhe atëherë ne kemë kuptua se nuk duen, edhe se na kemë edhe barë matë male, që me shkua në përton shqiptarët ma lidzi, me elan gjevapin, edhe mu thanë që kjo është aj bashkimi me ma shqiptarë, edhe se kjo listë dhe me punu për shqiptarë. Kur shqiptarët bashkohen e kemë dëshmu në tuz vjetë, ku tonë shqiptaria, jo vetëm na që jetojmë ma lidzi, është krenua me fitore tonë, se si reagon shqiptari. Jam i bindun që dhe kësa i herë do të reagojnë shqiptarët në këtë bashkim me fitore bindësme, tonë analiza, tonë anketa që janë ba, që janë të medalë, po të reagojnë një fitore bindësme, mirë po, gjithë ne duhet deri në fund të punojmë, njapim maksimumin tonë që kjo fitore edhe të realizohet. Këmë përgjësi të malë të gjithë në këtë listë para shqiptarëve, sepse jem duke shkuar dhe të vizituar shqiptarët kudo që janë. Dhe që aspiratat, nevojat, problemet e tyre t'i përcjellim atje ku është vendi edhe nevoja. Jem bindun që kjo list mund t'ja dalë asaj që ka është platforma jonë që kemë prezentua me fillim një fushatës pardje, dhe që ajo duhet dhe mund të jetë kushtetute shqiptarëve të malitëzi. E në më nësaj,
do më thonë që do të bëjmë maksimumin e mundësive tona që zhvillojmë zonat ku jetojnë shqiptarët. Ne e bindun që shqiptarët në këtë fazë mas rëndësishmi të kanë zhvillimin ekonomik zonave ku jetojnë, edhe hapjen e vendeve të puna për shqiptarët duke mos i vlerësuar përkatësit e tyre partijake, por se profesionalizmi, që shqiptarët integrojnë institucione si pas ligjit, se ligjit a mundëson që në çdo konkurs pakicat kanë përparësi, mirë po nuk zbatohet, e kryesori e jonë është se ata ligjit që janë të mira me punua për mu zbatua për të mirë të shqiptarëve. Mendoj që në këta njerëz janë bashkua ekipi më i përgatitur, janë bashkua ajo eksperienca e shqiptarëve të malit zi në këto 30 vite të fundit politikës, të integruar me të ri, me ata që kanë treguar se duan me punua bashkë dhe në këtë mënyrë jemi bindur në sukses, jo vetëm me 30 gusht, po çka më me rëndësi për ne, që duam mu pa prap, mu duk prap, jemi bindur në sukses të asaj, se çka do të realizojmë dhe punojmë për shqiptarë në 4 vite të jashme. Dhe me kësa ju përshëndes dhe ju falemderoj për këtë mikëpritje. Ndihem, themi kështu, i privilegjuar që mjeve në rasti par juve të foli këtu në Rozhaj, 2-3 fjalë, jo të themi diçka që nuk e dini, apo nuk e ndëgjuat, se para folësit po thoi se i thanë gjitha. Vesh themi, la po të përsritim ata që çdo bashkim jep sukses. Ajo ka dëshmuan tus mas mirit, pra që të kemi rezultat, kemi sukses, duhet bashkohemi. Ne u bashkohemi kërën pyet edhe zjedhë pra votat për zjedhë parlamentare, që është shumë më nësi për ne shqiptarë. Por me kryesorin dështë është puna në teren. Pra përveç bashkimit që kemi bë, në pret një punë, dhe më thë shumë e vështirë, po që se jemi kemë gullës, me të vërtet do të arritim sukses pra. Puna kryesore është në teren, se me cilin, se cilin kontaktojmë dhe të punojmë që të kemi sukses. Faleminderit. Ndjejmë vetën shqiptar edhe nuk frigohem asnjëherë, për asnjë moment me potencu. Kudo që jem, edhe kështu që fatkesisht jem pak, po besoni që jem shumë. Falendej shumë që jeni ardhur, na keni ndërruar shumë, edhe keni tregu edhe pse jem pak, jem të rëndësishëm edhe për juve. Po na bëhet zemra mal që jem bashkum këto zgjedhje. Inshallah na prinë mbara, edhe inshallah kemi pas dy përfaqësues parlamentin e Malit Zi. Shpresojmë se zëri jon tjetë edhe zëri juve, apo edhe anasjeltas. Inshallah ju prinë mbara. Inshallah vazhdojmë të jemi të bashkum, edhe pse jo edhe një numër më të madh edhe herë.